Atëherë, unë jam marrë që në moshën 4 vjeçare me aktivitet fizik, kur babai më regjistroi në kursin e karates te klubi Partizani, edhe po e qa goxha mirë faktikisht, edhe deri në moshën 12 vjeçare, aty psova një frakturë në kockën e kërcirit ose fibulës, që mund të quhet. Pas këtij incidenti dihet që mama nuk do të fshonte më në kurs, kështu që me anë të njohurve dhe shoqërisë, prindërve të mi, gjeta kursin e baletit që u regjistrova pastaj te Mimoza Bekteshi, International Dance Academy Albania. Në atë kohë nuk ishte kontakti im i parë me baletin, edhe si çdo kush që ka një kontakt parë me diçka, isha i habitur, edhe me thënë drejtën nuk kisha asnjë lloj ndjenje, asnjë lloj pëlqimi për baletin, por duke ecur koha, Erdhi me kalimin e kohës, me sa duket. Linda e dashuria.